Policia që lënë me armë në ajër gjatë operacionit për arrestimin e një të kërkuari nga Lazarati, dërsa ai tentoi t'u largohej duke goditur me grushte dhe sende të forta efektive të policisë. I arrestuari Bako Buzheri ishte dënuar nga gjykata e shkallës së parë me 23 vite burg për pengmarrje dhe keqtrajtim personi, dhe më pas ishte shpallur i pafajshëm nga gjykata e lartë, por sipas burimeve të policisë, ai ishte nën vëzhgim për përplasjen me armë me policinë gjatë ndërhyrjes në Lazarat dhe si i dyshuar për trafik droge. Ngjarja ndodhi këtë të mërkurë në rrugën Muhamet Gjollesha, në kryeqytet pranë Zogut të Zi, kur Buzheri ndodhej nën shoqërinë e një personi në një lokal bastesh sportive. Në momentin e ndërhyrjes së policisë, Buzheri tentoi të largohej. Fillimisht ai goditi me grush një prej efektive që ishte në operacion dhe më pas tentoi të ikte. Në këtë kohë, një tjetër efektiv qelloi me armë në ajër duke bërë që Buzheri të ndalonte. Në këtë moment, ai ka gëlltitur qesën me marijuanë që mbante me vete, një pjesë së cilës u arrit të sekuestrohej nga policia. Veçti, policia tha se kishte shoqëruar dhe një person tjetër, i cili ndodhej me Buzheri në momentin e ndalimit. Dëshmit në vendin e ngjarjes i than policisë se Buzheri goditi së paku me dy grushte efektivin e policisë, ndërsa nuk pranonte që policët ta ndalonin apo t'i vinin prangat. Ai pritet të akuzohet për goditje dhe kundërshtim të punonjësit të policisë në krye të detyrës, si dhe për prodhim, mbajtje dhe shitje të lëndëve narkotike.